Solare. Të vetën, domethonë. Edhe me shit të rrymë. Po, natyrisht duhet me shit, se përndryshe nuk do të ishte. Sakt, rryma shitet edhe ka me qarkullu në një treg. Nëse e kisha kërku unë e të njëjtin file, me të njëjtin qasjen informata, dhe që të informat 6 muj ma herët, a e kisha marrë? Nëse kishte me qenë. A ka head start vllau ju në krahasim me mu, nëse mu kishte ek mu me ja nis me shit rrymë? Jo, absolutisht jo. Nuk ka, edhe çfarë do që ka qenë publike, më duket nuk ka pas qeveri më herët që i ka ndjek procedurat e dialogimit me sektorin privat para se me nxjerr një ligj. Domethonë, kjo është stër diskutu në fakt me sektorin publik, më falë, privat. Domethonë, ka qenë diskutim publik, ka qenë shumë ekspert të involvum. Unë personalisht nuk kom qenë involvum, po pa marrë parasysh, shikoni, është një rregull, unë kom punu për qeverinë amerikane. Nëse është një proces edhe në atë proces, ta zomë, është një familjar i imi, edhe unë kom ndikim potencialisht në atë proces, unë e deklaroj paraprakisht konfliktin potencial të interesit dhe thëm e largoj veten, I recuse myself, e largoj veten nga procesi. Nuk është kjo shumë e çuditshme se me janë ka mundon çdo lëvizje, po mundon me na barazu me qeveritë e kaluara. E lartë, nuk është e mundur, sepse nuk jemi, shkurt e shqip. Ata përpara e kanë gra punëve jashtëzakonisht keq edhe me vullnet të keq. Pa planifikim dhe gjitha dokumentacionet, më falë, tregom pse duhet mu dyfishu mbledhja tatimeve kur nuk e ke ndru asnjë politik tatimore. Ka fillu ATK-ja me dënu ma shumë, është shtrejtu gjithë shka, po deklarojnë gjithë shka. Pse s'pas ka dënu ma herët? Pse nuk pas ka dënu ma herët? Ka qenë ma miqësore. Ah, okej. Domethonë, që kjo është? Shumë prej gjërave që mediat, disa prej mediave, po mundohen me i vu në publik, është thjesht kanë bajnë me nevojën kinse me barazu këtë qeveri me qeveritë e kaluara. Unë nuk e përmenda, jem shkolla mesme deri në magistratur në Amerikë, kom punu për Departament Tregtisë të Amerikës, kom marrë bursë, full bursë nga Fondi Kosovar Amerikan, që është marrë vendim në Washington. Nuk jam marrë në rastësisht. Më se jam ka i kontestoj kredencialet, jam ka e kontestoj, ose jam ka tentoj. Pak duhet me sqaru çështjen e jo individin, më fal. Sepse funditës Kosova është e vogël, edhe tash unë tash çka duhet me bë? Duhet me lëshu vendin e punës, mos me kontribu këtu ku jam. Jo, sepse nuk është po, e kom pa me nejt. Nuk është e drejtë. Kom po rastet ma hershme kur vëllezërit e baxhanakat, se në vllazën apet vetëm duhet me fol për jemi të ndjeshëm edhe ma shumë. Raste specifike. Po jo, kam fitu miliona edhe mandej kontrargumenti ka qenë i njëjtë, u shkel ose nuk u shkel ligji, ka fitu baxhanaku në tender. Tash e kemi vllaun që është ka tenton me shit rrymë.